kjo ka diçka ekskluzive për Ziko TV, nuk e kena ditë që Alban Mehmeti është tu planifiku me bo një videoklip 3. Po më duhet tash... Edhe pse ma ka marrë mendja pas sezoni verës, është ashtu traditu bo. Tash më kujtu se njëri për nga 30 sezon, unë tash vone kam lansu para 3 ditëve, kam lansu edhe një kolazh i këngëve të mia ma treja, që janë është kënga Ti më çmend, është bashkëpunime me Granit Ahmetin, që ju e transmitoni disot, kom dhe e keni videoklipin, edhe shumë shpejt, mendoj me lansu edhe albumin live. E kjo që e kemi kam të shumë me dy këngë, është një bashkëpunim, po mendoj një përmledje, disa këngëtarve, është Nora Estrefi, është Aurelia Gace, që e ka lëshu... Një produksion e ko? Chill Out, në Prishtinë me cilin bashkëpunoj, edhe kom bashkëpunu edhe ma herët, edhe tash po mendoj me pët njëtin produksion me lëshu albumin live, që jem ka punoj me sintisin të amdo me thonë me Leartin edhe me do muzicien të atjerë, po probleme po thonë është angazhimet që sot po mënoha me bo diçka, po na del diçka dhe s'po mujna me realizu që shbu. Okej, për live nuk dyshoj, e po pak edhe sonte që shkënon albumin live, kështu që s'është problem, ma mërmenja që keme po sukses. Policia më dha një inspirim shumë të fort edhe vetë të pasova. Jo, mirë, po mëndaj është... Kënojshë Gjilanin e Prishtinën pa probleme. është diçka që onë ka 2 vite kështu intenziv që jam ka ushtroj në drejtim edhe kam fillu me majtë mramje prej vitit kalun, kam fillu, jo më thamë prej që jam da nga grupi, kam dalë solo, kam fillu me majtë mramje rinore live. Po edhe dasë me këto jemi zgjeru ma shumë, kështu që... Shumë mirë suksese. Kështu që nështa në media, nuk jam shumë aktiv aktualisht, po mra paskenës jam shumë aktiv. Okej, shpresojmë që së shpejti edhe me videoklipin e ri, a ke vendos me cilin produksion do me bo? Jo, që tash jem dalë edhe disa produksione, më kom bashkëpunu shumë me video artin që e dindi vetë, ka ndalë disa produksione të reja që mu pëm pëlqenë. Êshtë mirë me provu, pse jo? Edhe besoj që nëse gjej marveshje me cilin gjej marveshje matë mirë, do të bashkëpunoj. Okej, Alban, nëse ki diçka me shtu për fondë, s'po diçka me të vetë ma shumë. Për fondë, në vetëm i përshëndes gjithmonë shikus të Ziko TV-s, edhe gjithë stafin e Ziko TV-s edhe ty konkretisht, edhe këta që janë këto me mu të praneshëm, që gjithmonë i kam bashkë këta shme mu, edhe natyrisht publikun që e ndëgjojnë Albanin, unë e i du shumë edhe mundona shumë e ba për ta edhe ata besej që i bajnë për mu. Okej, a kom leje prej të dë masjeni këto mi pa ka jeta privata ajo? Im, ka du shtash, masjen morën një tërbist. Okej, që saj keni lidhjen edhe pse tash vendosët me bokshtu official që thojmë na zyrtare, mu feju? Me fjollën kam ma shumë se 2 vjetë që jemi bashkë, mu thonë kemi pas lidhje kështu normale, jo publike, edhe tash së fundin me datën 4 qërëshorë kemi vendos me mikurorzu që atë lidhjen tonë me fejes, edhe ka qenë një ceremoni jo shumë e madhe, po tonë. Jo, ko gja e madhe, konë, mjaftën do fëtë që a i këmë pa. 3 ditë reshtë është bo muzikë, po më dhej, 3 ditë reshtë një parë si formë dasme, me gjithat kemi ka pas disa rite tradicionale që i kemi do tradita tradicionale që i kemi respektu, po jo edhe shumë me gjithat ka qenë një fejes shqiptare. Kja, për nëjë tregoni unë azat pak. Urime, urime. Okej, masë s'kum pas rastin me ja uru ma herët, po ja uroj këto për shpëtëzoj rastin. Falem dhe edhe shumë. Nëjë martes më prekë. Jo, martesën njerë se kemë plan bëll është njerë fejë. Më s'kallëzaj një bëll kallëzë. Martesën planifikojnë ma vondi kur. Ska ala diçka konkrete që kemë e vendosë. Pra s'pu lypi ftesë pitashti. Unë e përta bëj ftesën që është tash edhe nëse na harrojmë kështë që ti... Thirri unë e vetë, e di që më këtë thirri. Do ku ati të venë edhe më stani një që për atë punë. Okej, Alban, Fjoll, Lartë, faleminderit shumë që keni gjithë kohë me ardhë edhe më jarë këtu mësafirën tonë në Ziko TV Party edhe për interviste. Ishte knasia ime, faleminderit për juve. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ishte kjo intervista me Alban Mehmetin, Fjollën, Fejuarën e ti edhe Lartin, Sintoshin. Patëm edhe intervistën ma erët me Lorin, kjo ishte krejtë që ka kemi përkatit për këtë special zhurma Ziko TV Party-s. Me ju isha unë e Dona dhe me kamerë keqa full pack, shihemi rave të tjera, me parti tjera.